Uri e krime të rënda. Në vitin 2019, njëri nga një procedim, se pasaj në kohë janë regjistruar dy të tjerë, ka kaluar për kompetencë SPAK-ut. Dhe gjithë këtë dokumentacion ka qenë dispozicion të SPAK-ut. Kjo është një goditje nga pikpamja politike, një goditje e liderit të dytë të opozitës, mbas asaj të zotit Berisha, dhe po të ndiqni me vëmendje dhe të shikoni rrugën e ndjekur si për zotin Berisha, ashtu dhe për zotin Meta, ka një profil. Ç'do të them me këtë? Nëse e mbani mend, zoti Berisha përpara se të procedojë, dhe të merrej masë sigurimit, detyrim paraqitjen fillim pastaj arrest, zëvendësimi i arrestit, është pezulluar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike me vendim të Luzim Bashës. Qëllimi ishte shmangja e zotit Berisha si lider i opozitës. Pastaj, po ishte si pasojë shpalljes në ngrada nga Qytetet Bashkuara. Po. Pastaj i morën siglën dhe vulën. U bë një betejë e madhe, u bë foltorja. Pastaj kur e pan që nuk e mbritën dot objektivin politik, sepse kini parasysh edhe procedimi penal ka ka sfond politik. Zotë Gjokuta, dhe qëndim politik. Në këtë që thonë ja, ju bashkohen disa faktorë. Dhe u godit pastaj ligjërisht. Marim zotin Meta si presidenti Republikës, kërkuan shkarkimin e tij. Për shkak të verbit e fjalorit të papërshtatshëm, ajo që hapi e siparit. Pastaj doni të implikoni si bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Ju e dini, shteta si IM. Dhe shteta si IM tashmë është i qartë se kush është. Dhe nuk është zoti Meta. Dhe pastaj u procedua penalisht. Atëherë, kur ti e koshient në goditjen tënde, që ai nuk është bashkëpunëtor i sigurimit, megjithëse mund të kesh shumë deputet që janë bashkëpunëtorë, por ne nuk e kemi ligjin e ilustracionit dhe nuk përbëndoj penalitet. Goditjet kanë sfond politik. Dhe zoti Berisha dhe zoti Ilir Meta nuk janë goditur për ato akuza apo ato dispozita për cilat hetohen, dhe që ndoshta gjithë në dosjen e SPAK nuk janë këto akuza, janë akuza të tjera. Për kë po thoni? Për zotin Meta edhe për zotin Berisha. Jo, pra, shiko, sfondi është politik.